Këto receta që janë përshkruar nga mjeku kujdestar i takoj një pacienti fëmijë. Si pas diagnozës e mjekut, ai ka një skuqje në fyt e cilja ka ndikuar që të ketë ngritje të temperaturës. Për ta të i kaluar këtë situat, mjeku pos paracetamolit ka përshkruar edhe antibiotik. Të tilla receta me përshkrim të antibiotikve janë krejtësisht të zakonshme për farmacistët. Po thuaj se çdo e treta recetë përmban një lloj të antibiotikëve që duhet të përdoret nga pacienti. Po, mund themi se në krahasim me barnat e tjera, më shumë dominon përshkrimi i antibiotikëve prej anës së doktorëve. Çfarë lloje kryesisht përshkruan? Kryesisht përshkruan përsëri po ecë këtë varet nga gjendja e pacientit, më po si grupi i barnave të penicilinave, cefalosporinave përshkruan në mos të madhe. Prej të gjitha llojeve të barnave, në veçati antibiotik, përshkruan shumë shpesh nga mjekët. Mirpo, disa prej tyre merren edhe nga pacientët pa përshkrimin e mjekëve. Gjë që nuk është e mirë dhe nuk bën. Për shkak se dihet arsyeja që antibiotikët mund të bën rezistent dhe në kohë të caktuar mund të shoqërojë edhe infeksione të ndryshme, mirpo mund të vinë deri te komplikimet më serioze, që janë rrezikshme për pacientin në këtë rast. Kërkesa dhe përshkrimi i antibiotikëve është në rënje e sipërt. Po, sa do të thonë na duhet ne vetëdijesim më i lartë neve si shoqëri që me kërku sa më pak antibiotik. Për shkak se popullata tashmë më shumë kërkon vitamina, do me thonë suplemente, që nuk e len me arë gjendja ti shëndetësore deri në antibiotik. Po ashtu dhe mjekët gjithmonë provojnë që infekcionet me te i kalu me produkte tjera e antibiotiku me qënë zgjidhja e fundit. Përshkrimet nga mjekët shpesh bëhen edhe duke mos u respektuar protokollet shëndetësore, por kemi raste kur bëhen edhe me kërkesteve të prindërve. Antibiotikët shiten edhe pa recetë të mjekut në shumë barnatore në Kosovë, ndonse një gjë e tillë është e ndaluar. Ka raste shumë që vinë pacientët vetë kërkojnë edhe pse nuk e dihet a është virusale apo bakteriale, po insiston ta merr antibiotikun, po nga ana jonë nuk e japim antibiotikun pa recetë. Ka raste që e gjejnë edhe në barnatore tjera. Ka raste, shumë raste që edhe abuzohet. Na vinë barnatore, për shembull, mu më ka ndodhë rrasë që na nuk e kem jep, u ardhë vetë pacientë, ka dhënë qaj, ma nash, ma dhalë pare cita, dhe në dhe një farë njëre dhe të njëra, këtë rrasë. Se blerja një antibiotiku pare cita është fare e thjeshtë, matu a vërteton për mes këti gjirimi të fshetë. Ne arritëm që qysh në farmacinë e parë që vizituam të blejmë fare letë antibiotikun azetromicin. Do të thoja që kërkesat ishin më të larta, në të kaluamen tash kemi një vetëdijesim fatmirësisht. Të pakt janë, mos them të pakt, më pak në krahasim me të kaluarën, për pacientët kërkojnë antibiotik pa përshkrim të mjekut. Tash pacienti shkon te mjeku, bën një pasqyr gjakut, vjen me recetën e mjekut. Antibiotikët është obligative që të përshkruhen nga mjeku, në këtë rast me recetë. Disa prej tyre na i ndalëm prej pacientëve, ose ja marëm recetën originale, ose e fotokopjujmë. Në rast të rralla dhe e fotografojmë, nëse pacientët nuk dojnë me dhanë recetën. Disa prej tyre i kena përshkru me këtë, në është ta mundën edhe me shiku, qysh është e përshkru me përshem amoksili 500-ve. Në këtë rast, pacienti e merë me vedije të plot, edhe e merë për veprim të caktum, të ba nuk e merë vetëm se ka dyshuaj, po e merë tamën që shdojtë antibiotikën. Në vendet e bështë si vendi jonë, Kosova, mundësia për me abuzu me antibiotikë është më e madhe. Unë do të veqoja dy problemet të më dha që ndoshta i kemi në vendin tonë. E para është përdërimi tyre pa kriter, apo përdërimi, apo shfrytëzimi i protokolleve dhe udhërrëfyesve klinik që përcaktojnë indikacionin, profesional indikacionin për me përdor një antibiotik, dhe ose kush çka do të shkruaj. Edhe problemi i dytë që është në vendin tonë është vazhdon të jetë ende praktikisht shitja e antibiotikëve në përbanatore pa receta. Kjo mbase ndodhe dhe për shkak të mungesës së inspektimeve. Me këtë medikament abuzohet ani se ligji parashet disa rregullat të monitorimit. Farmacit janë të detyruara të mbajnë dëshmi ku japin antibakterialet. Pikëshire e ofrimit shërbimeve të ne nuk ka qenë shumë nivel dur. Një periud gjatë, inspektorat i shëndetësor ka qenë me numër të pakt,
më vonë tash janë shtu, është shtu numri i inspektorëve, janë rrit mekanizmat e kontrollit edhe është bën në një farë mënyrë edhe mundësia për me pasë kush ka po bën dhe çka po shkon. Duhet shumë me mendu, dy herë ose tre herë, kur duhet të lojmë një preparat antimikrobik dhe kur nuk duhet të lojmë, sepse në qofë se antimikrobiku ipet aty kur, duhet të ipet, e aj i smur duhet të kontrolohet, mjen nga një personel, mendoj shëndetësor, mjek ekspert, asoj fushë, qofë pediatrike apo infektologike, të bot një egzaminim sa do i vogël, ta qujmë laboratorik, të mirët që ne qujmë një pasqyre gjakut, një strishëm nga honda, apo fyti, apo një bostën nga orinë. Mund t'jenë 30-20% dhe më dhëna statistikore që antibiotik i blenë direkt në farmaci fare për shkutit mjeku. Dhe kjo është në Bosnë Hercegovinë, në Malzi, në Macedoni, Kosovë, Shqipëri dhe në disa vendet rajonit. Shtoja 50% që i blenë, 20-50%, dhe një shpejtësi 20-30% e mjekëve, atëherë këtu i bje që përdorimi është jashtëzakonisht i madh dhe pa kritere. Ekspertiza mjekësore është thelbësore për të bërë një diagnozë të saktë dhe për të përcaktuar nëse antibiotikët janë rruga e duhur e trajtimit. Prandaj, shitja antibiotikëve pa recetën e mjekut mund të dëmtoj shëndetin e pacientit dhe mos të jap rezultatin e dëshiruar të trajtimit. Antibiotikët duhet të merren vetëm nëse përshkruhen nga një profesionist i certifikuar i kujdesit shëndetësor. Inspektorati farmaceutik, i cili funksionon në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë vitit 2023 kishte realizuar 932 inspektime, ku shqiptuan 249 gjoba, si për produkte ilegale, mungesë farmacisti përgjegjës dhe për dhënje të produkteve pa recetë të mjekut. Sipas ligjit, gjoba për shitje të barnave pa recetë është 1000 euro. Ekspertë të shëndetësisë paralajmërojnë se keqpërdorimi i antibiotikëve është një kërcënim serioz në shfaqjen dhe përhapjen e rezistencës ndaj antibiotikëve. Sipas OBSH-s, antibiotikët nuk veprojnë kundër sëmundjeve që shkaktohen nga viruset. Keqpërdorimi më i zakonshëm i antibiotikëve ndodh kur ato merren për të trajtuar sëmundje që nuk reagojnë ndaj antibiotikëve. Antibiotikët nuk veprojnë kundër sëmundjeve që shkaktohen nga viruset. Për shembull, antibiotikët nuk mund të kurojnë ftohjen e zakonshme, siç është gripi sezonal. Ftohja e zakonshme shkaktohet nga një virus, kundër të cilit antibiotikët nuk veprojnë, dhe në vend të kësaj, përdorimi tyre mund të çojë në zhvillimin e rezistencës ndaj antibiotikëve dhe të bëhet problem për shëndetin e pacientit. Prezenca antibiotikëve është e mirë gjithmonë kur është e nevojshme. Tani, unë mendoj që duhet përdoret kur është e nevojshme. Unë pi përmendi vetëm disa raste kur te ne përdoret, mas shumëti dhe që është shumë pak e nevojshme. Po thuj se komplet simptomatologia e traktit respirator të frymarrjes, në pjesën dërmuese të raste kemi bëjmë me infekcione virusale. 70-80, ndoshta edhe deri në 85% janë infekcione virusale, që gjitha këto raste 80-85% nuk dhe duhet të aplikojë antibiotiku. Në Kosovë, dhe përgjithsisht në rajon këto shtetet që i përmendum, 70-80% këto mbulohen me antibiotik. Por mbulohen normalisht duke mos realizuar analiza, se po të realizoj analiza, do e kuptoj. Gjitha këto raste, do më thonë, duke filluar nga rinitet, pastaj ftofje e letë, pastaj problemet me tonzila, flasëm, pastaj infekcionet veshit, të leta, flasëm gjithmonë kur nuk janë të rënduara, gjitha këto mund të kalojnë pa përdorim të antibiotikëve. Por, në qoftë se bëhet një administrim i antibiotikëve, në raste kur mendoj nuk kemi ndonjë pasqyrë klinike të mirë fillt, ose kur pacienti nuk kontrollohet nga mjeku, ju thash merë terapi ose barë në antibiotik në farmaci pa recepturë, pra pa kontrol mjekësore, mundësia ta quajmë abuzimeve, abuzim ose keqpërdorimit e antibiotikëve është edhe i mundshëm, edhe për fat e keq kjo, edhe tek ne, mendoj, edhe në shumë vendet e botës ndodhë. Mendoj që na duhet pak me sensibilizu masën për përdorimin e antibiotikëve. Na duhet me qenë faktikisht punëtor shëndetësor, ata që i këshillojnë masën, se kur duhet me përdorë, që është duhet me përdorë dhe
a duhet apo as duhet me përdor antibiotik. Kosova aktualisht nuk ka një sistem të mirëfillt informativ shëndetësor. Si pasoj, mungojnë të dhënat e sakta të nivelit të përdorimit të antibiotikve. Kjo është e vërtet që ka abuzim të antibiotikve. Nuk është puna vetëm në Balkan, por me abuzimi me antibiotik është gjithë kun botë, ku ma shumë e ku ma pak. Realisht, ndoshta ne jemi në kulmin e abuzimit dhe fatkesisht ka shumë faktor dhe shumë segmente të cilat nuk janë menaxhuar mirë në shpërndarjen dhe në të drejtën e dhënjes së antibiotikut. Pra, ky është segment që i takon segmentit të farmacisë. Unë mendoj që vendi ku jetojmë i ka specifikat, se unë mendoj që shqiptarë që jetojnë në Gjermani dhe në Zvicër, edhe kur vinë vizitë të lutën vetëm antibiotik nuk kam dëshirë të përshkruash. Jo pse unë e bëj atë punë, po dhe më thonë, duke jetuar atje disa vite dhe duke parë që mjekët nuk shpejtojnë këtë drejtim, dhe më thonë edhe ata kam filluar të kuptojnë që nuk është kjo një armë që duhet shfrytëzohet me njerë. Definitivisht, mendoj, mos kontroli duhur në këtë drejtim ka bërë që më thonë të kem përshkrime shumë të shpeshta, unë mendoj që do duhet të ekzistonte një mekanizëm ku paka shumë përcillet dhe puna ime dhe kolegëve të tjerë, do të thonë mund përcillet paka shumë ajo përshkrim ose ndoshta të punoj më shumë në procesin e edukimit, në procesin e sensibilizimit. Mirë po zot, kur na mësojmë diçka tre, kanë na krijon edhe frikë. Kemi plot për shkakun kam prënd që vjen me fëmijë dhe thotë unë nuk do fëmia jam e përdor antibiotik. Mendoj që është qëndrim i gabum nëse veç i qase me kështë. Na nuk duhet më tut për i barrave. Mirovi zhut me përdor në vendin e duhur. Përdorimi pa kriterë dhe pa një analizë të duhur i antibiotikëve rezulton me rezistencë ndaj antibiotikëve. Mendoj që, ose si odë e farmacistëve, mendojmë që shkaku kryesor i dhënjes antibiotikut pa receptë të mjekut është mos prezenca e farmacistit në barnatore, që shumë shpesh herë zavendësohet prej ndonjë profesionisti tjetër, dhe përndryshe ne mendojmë që nuk besojmë që ka farmacist që a jep antibiotikun pa receptë të mjekut. Mirë po, edhe nëse ndodhë një gjë e tillë, atëherë kemi inspektoriatin farmaceutik i cili funksionon në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë dhe merr masat ndëshkuese ndaj veprimtarisë apo edhe ndaj farmacistit. Ka raste kur në shumicën e rasteve përdoren antibiotik me spektrë të gjerë veprimit, siç janë në popull që njihet amoxicilina ose ampicilina, të cilën e marrin në shumicën e rasteve edhe për një grip të thjeshtë. Ku ka raste që pacienti vjen dhe thotë, "Na më ka rënë një grip, nëse ka mundësinë antibiotik." Pavarësisht asaj që këto janë krejt bakteriale, nuk janë virusale, dhe te viruset si janë gripet nuk ndikojnë fare. Mirë po, vedisimi i pacientëve është që e kanë krijuar të shqyqë edhe e marë. Sot shumë flitet në nivel botëror, edhe në nivel, edhe në nivel vendit. Do në pra, por rezistencen e mikroorganizmave ndaj antimikrobike, a pikrësht, arsyja është për shkak se jënë përdorë antimikrobiket edhe aty në ato raste, në ato situata, në ato smundje që kanë qenë ose febrile, virale, ose viroza të qujnë. Sam përdorimi i barnave, se cilit barë, në edina e kështë në shesni si ka rezik alerzime pas në një barë caktum. Faktikisht në një alerzije caktum me dënë me shkodhë me fatalitet. Dhe tash nëse në shkodhë me marëm një barë, thëmë kështu pa përshkrim të mjekut ose vetë shkojmë banatore, marrën një barë të caktum që fare do të koftë, atëherë nëse bohem edhe kemi në reakcion alergjik, kemi në ndjeshmërin që atë barë të caktum, përgjithsinë e monti. Reakcion alergjik mund të më ndodhë të saku. Ky është një shembull mjaft konkret se si bakteret rrisin rezistencën ndaj këtij medikamenti. Kjo si përfaqe me ngjyrë të zezë të cilin po e sheni, pasqyron një zonë të injektuar me antibiotik. Në qoshen e saj, nuk është përdorur fare antibiotik, derisa në qendër ka një përmbajtje të lartë të antibiotikut. Si
Si që do të asheni, bakteri Escherichia coli, që ka ngjyrë të bardhë, arrin të rezistoj. Bakteri merr teren, anëse përqindja e antibiotikut është e lartë. Në fakt, të dhënat më shqetësuese të përdorimit të antibiotikëve janë në Ballkan. Në vendet perëndimore, kontrolli është i hekurt. Në vendet shumë të zhvilluara, në Gjermani ose në Çekoki, në Sloveni ose në Kroaci, nuk mund të merresh ti antibiotikun ose antimikrobikun në farmaci në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë, derisa ai pacienta qujmë, nuk kontrolohet tek mjeku, qoftë familjar, apo klinicist, apo spitalur e tjera, dhe nëse nuk shkruan raport mjekësor, bazuar në kliniken, në analizat, në ato imazherit e tjera, dhe atëherë ajo përkthehet në formë të recepturës të mjeku familjar, prapti si akt i dytë, era e shiqen dhe nga me atë receptur kalon në farmaci. Vendet të perëndimit të kanë tregulluar me këtë në një formë tjetër këtë. Pra do të thotë, barnat që janë të dizajnuara për përdorim në nivelin tretësor të shëndetësisë dhe dytësor të shëndetësisë, ato janë në barnatore qendrore të spitaleve dhe të qendrave klinike universitare. Pra nuk janë në barnatore me pakicë që shiten për qytetarët e rëndomt. Pra, këto barna nuk gjinden në barnatore për përdorim me pakicë. Rezistenca antimikrobike është dikon 2-5 herë më shumë se në vendet e zhvilluara të Evropës. Edhe për çdo i treti fëmijë në një punim, çdo i treti fëmijë që trajtohet me një antibiotik, flet që te ne antibiotikët përshkruan shumë, përdoren shumë dhe natyrshëm, meqense përshkruan dhe përdoren shumë, edhe importi është i madh. Një faktor tjetër është edhe presioni kompanive farmaceutike, apo marrëveshjet e mundshme me mjekët që në sa më shumë receta të përshkruhen antibiotik. Presioni kompanive farmaceutike është i madh dhe nuk është për tu nënvlerësu ndikimi tyne të rritja e përshkrimit të antibiotikëve, qoftë në sektorin publik, qoftë në sektorin privat. Mirë po, me reforma shëndetësie, cilat faktikisht nuk po shkojnë në atë trendin çfarë ka qenë dëshirueshme dhe nevojshme, dhe krijimi një sistemi të informimit shëndetësor të integruar elektronik, do të kishte mundësi, do të krijonte mundësinë që çdo kush, pa marrë parasysh në ku punon, çdo cep të Kosovës të kontrollohet dhe të mirë kontrollohet. Edhe është edhe e mundshme ajo. Por megjithatë mendoj që nuk kishte me qenë ta qujmë etike profesionale, po flas. Që një profesionist, qoftë edhe i ri me përvojë, me pak për i ri, po edhe ai me përvojë të madhe, të bjen ta qujmë në ato situata që të hipet ose të ordinohet apo administrohet, si do që të shushë, një antibiotik nga një firë farmaceutike që i ofron të quim favore, të quim qoftë material. Po, mbra pak sa ekziston edhe tjetre që janë të ndikume edhe për kompanive farmaceutike të cilat në një farforme i kontraktojnë ata për me përshkru barna, që edhe kjo mund tjetë si efekt, mi po edhe vedia e populatës. Megjithatë, këtu duket se shoqëria në Kosovë nuk është e mirë informuar lidhur me përdorimin e antibiotikëve. Këtu duhet pasur kujdes. Ky medikament në shumë raste është i domosdoshëm për të shmangur komplikime më serioze dhe në këtë pikë nuk duhet pasur rezistencë. Ajo që duhet bërë është të besoni tek vlerësimi i doktorit. Tashu e nuk po du fëmija e më përdor antibiotikë se krijon rezistencë, edhe mas ne nuk kam shnoshës duhet me përdor një antibiotik matë fort ose një barë matë fort. Nëse ne i përdorim në momentin e duhen, në vendin e duhen, atëherë një farë njërë veç kemi përfitime. Mirë po nëse i përdorim në njërë pa kontrolume, nëse i përdorim pa përshkrim mjekot, nëse kemi, po thamë, një infekcion viral dhe na përdorim antibiotik, atëherë që ishë me thonë, veç ka shkru terapi 4. Sa shpesh du të përdorë?
Do ta përdor kur është e nevojshme për të përdor. Dhe un jam i bindur që nuk do të jetë shumë shpesh e nevojshme. Mund të jetë ndoshta një herë 5-6 muaj, një herë në vit kur kemi një infeksion të dëshmuar, por pas në rastet kronike kur janë të atakuar më shumë nga infeksion, ato, po përgjithsisht në rastet të tjera ose në rastet që un kam me pacient mund ta përdor një herë në vit ose një herë në 2 vite, në përgjithësi po flas. Përveç përfitimeve që s'do diskutojmë, është një nga zbulimet më të mëdha të shekullit 20 përdorimi antibiotikëve, i cili ka shpëtuar mijëra jeta. Mirë po ka dhe efekte anësore, rezistenca ndaj antibiotikëve, jo vetëm në vendin tonë Kosovë, po në gjithë botën është në rritje e sipërme. E kjo vije si pasojë e përdorimit të pakontrolluar. Të dhënat lidhur me përdorimin e antibiotikëve në Kosovë në vitet e fundit janë të pakta. Sipas një hulumtimi të bërë nga mikrobiologu Lulë Raka, në vitin 2019 rreth 33% e vizitave mjekësore në Kosovë përfundojnë me përshkrim të antibiotikëve. Në një tjetër hulumtim të vitit 2019 të publikuara në Bibliotekën Kombëtare Amerikane të Mjekësisë, thuhet se 43% e të rriturve dhe 58% e fëmijeve kanë marrë së paku një antibiotik gjatë qëndrimit në spitalet në Kosovë. Sipas të dhënave të Qendrës Evropiane për Parandalimin dhe Kontroll të Sëmundjeve, më shumë se 35.000 njerëz vdesin çdo vit në Bashkimin Evropian, Islandë dhe Norvegji, shkaku i infeksioneve që janë rezistente ndaj antibiotikëve. Prandaj tumorin duhet me e bindë në kuptimin që virusi është një mikroorganizëm që qëndron brenda qelizës dhe dhënia e antibiotikut brenda në qelizë nuk depërton, prandaj vetëm sa e dëmton shëndetin dhe imunitetin e të smurit dhe mund të bën edhe ato që na ma vonë ose do të që paraqitet, se tash flitet për me të madhe dhe për ajo që që quhet rezistencën e antimikrobikëve ose antibiotikëve. Mos të krijojmë këtë rezistencë ndaj antibiotikëve, duhet pasur kujdes me llojin e bakterieve cilin po e trajtojmë. Pra, saktësisht, ajo antibiotik duhet me qenë efikas ndaj atyre bakterieve. Kohë zgjatja është shumë e rëndësishme. Pastaj dhe dozat të cilin ne e përdorim. Do me thonë, nëse ne këto i përdorim me regula dhe në bazë të përshkrimeve të duhura, atëherë nuk kryojmë rezistencë ndaj antibiotikëve. Janë shumë hapa të cilët duhet të absolvohen dhe të futen nën kontrol në atë mënyrë që ne të kemi vërtet një menaxhim të mirë dhe një kujdes të mirë në arsyeshmërinë e dhënies antibiotikëve të caktuar. Pse e përmeni këte? E përmeni për shkak se antibiotikët e spektrit të ngushtë nuk është problem, edhe mu dhonë ndo një herë pa ndo një indikacion të qartë apo të arsyshëm. Mirë po antibiotikët e spektrit të gjërë, aty është problemi, për shkak se ata prodhojnë rezistencë të bakterit të cilat janë në komunitet. Dhe tash, e marim si shembu konkret neve, bie fjala nëse ju e keni, jeni trajtuar në ambulant me ceftriaksan, keni një pezmatim të veshit, në ndërkohë prej veshit ka ardhë ndërlikimi në sistemin nërvorë qëndror, dhe tash ne kemi barin e njëjtë për mjë dhanë juve. Nëse ai barës kam jaftu të trajtoj veshin, si do të trajtoj trurin. Por organizma që janë rezistent në antimikrobik, sa kohë duhet që të kthehen në normalitet? Unë mendoj që në çdo moment një person që është i ekspozuar përdorimit tepër të antibiotikëve në momentin që fillon të mos i përdor, dal nga dal, organizmi mund ta rimarrë vetveten, krejt varet sa kohë ka qenë i ekspozuar, si ka qenë i ekspozuar, nëse po pikrisht, nëse një fëmijë që mund të ketë, domethënë, kaluar një jetë jo të shëndetshme në kuptimin nutritiv të ushqimeve, pastaj dhe ka përdorur antibiotik, pastaj dhe kjo e ka rënduar. Por nëse i rikthehet, fillon një jetë shëndetshme, fillon të merr pemë, perime, ushqime të gatuara më shumë, pastaj i ik përdorimi tepër të preparateve të panevojshme, veçanti antibiotikëve, unë mendoj që merr një periudhë një 2-3 vjeç ai fillon ta rimerr vetveten në imunitet, por krijimi i rezistencës nuk do të thotë që sot ke rezistencë për një muaj largohet rezistenca. Ai organizëm mund të ketë rezistencë dhe me vit.
Ndërkohë, një raport i vitit 2023 për ambientin nga Organizata e Kombeve të Bashkuara parashikonte se deri më 2050-ën, deri në 10 milion vdekje do të shkaktohen nga mikrobet rezistente ndaj antimikrobeve. Duke u barazuar kështu me numrin total të vdekjeve të shkaktuara nga kanceri në botë.